Që që, me të vërtetë, jemi në vlogun matë matë të punimeve për këtë vetë në komunën Sarekës, presë së më shumë shpejt për rohët shpia kulturë o sukë bëty, që që presë me 16-17 ora, ditë fillon edhe festa rushit Sarekë. Është një projekt mjaft i madh, dikon e kalon mbi 4 milion euro. Presim shumë shpejt me përru edhe rrugën që lidh, domethënë qytetin e Sarekës me autostradën, që është vlera prafërsisht 1 milion euro. Ne ashtu presim këtë vetë të përfundojë edhe një pjesë të sheshit, që është me bashkëfinancim me Ministrinë e Transportit. Ne ashtu këtë vetë kemi edhe prurimin e shtëpisë kulturës në Moshteshte. Para dy ditë për rumë një qendër mësisë familjare në Duhol, për rumë salën sportive në fshatin Sallagrash, presëm shumë spet për rumin edhe salën sportive në fshatin Sopi, një qendër mësisë familjare kemi në Sudinçan, fillojmë shumë shpejt salën sportive në fshatin Bukosh, qendrën e mësimit familjare në Gjinoc, kështu që plus kemi projekte tjera që jemi të vazhduar në përfshatra, kuptohet me infrastrukturë, sidomos kanalizim, ujë dhe rrugë në të mirën e shtetarëve. Kemë pas kërkesa, disa janë realizuar, disa janë realizuar, por problemi më të madh kemi kohën e fundit, pasi që ju e dini është u zbatuar një kontratë kolektive që nuk është pjesë e komunave, është pjesë e qeverisë rurale Kosovës, mirë po këtu kohën e fundit dikon deri tash kanë marrë prafërsisht 3.2 milionë euro plus e kanë çu edhe një informat dikon për 800 mijë, kështu që pritet edhe në këtë muaj dikon 4 milionë euro të hiqen pe buxhetit të komunës. Është një anë negative për neve pasi që vitin për këtë vit auditimis në dënë mirë, pasi që janë bo pagesa prej kategorive ndryshme, është bo pagesa prej investimeve kapitale në paga dhe meditje. Që që, une kom dhonë fjallin që do t'jem kryetari për Ligës Kosovës, do t'garoj edhe për dobëten parlamentin e Kosovës, qëllimi është me ngri, dhe më thonë, votën e komunës Sarekës, me të regu e fuqin e komunës Sarekës, pasi që sa ma shumë vota, aqë ma shumë i fort, jam dhe kërkoj investime ma shumë për shtetarët e komunës tonë. Tu e kam qëllimin kryesor, edhe do ta jo do ta provoj, po besoj se do të jem deputet i parlamentit të Kosovës. Do të jeni në listat e... Po, do të jem në listën e partisë për kandidat për deputet në parlamentin e Kosovës.